Gjatë vitit 2023 në repartin e ginekologjisë brenda Spitalit Rajonal të Ferizajt janë realizuar mbi 1.000 lindje, përfshirë lindjen cezariane dhe ato normale. Doktoresha Minira Alila i ka treguar se numri lindjeve është prafërsisht i njëjtë krahasuar ndër vite. Numri lindjeve në vitin 2023 ka qenë dikon 1.300 prafërsisht, do të thonë numri total i lindjeve. To llogarit ato lindjet, do të thonë që i kemi me operacion dhe lindjet normale. Në qoftë se e kishim krahasu, do të thonë numrin e lindjeve prej 2 vite më herët, në krahasim, do të thonë me vitet e fundit, do të thonë 2-3 vitet e fundit, nuk kemi ndonjë ndryshim, do të thonë drastik në sa i përket numrit lindjeve. Do të thonë numri i lindjeve pothuajse është i njëjtë. Në krahasim me numrin e personelit i cili do të thonë kohën e fundit kemi pas largim, do të thonë prej mjekve, po megjithatë me numër të lindjeve jemi do të thonë konstant. Ky repart aktualisht ka vetëm një doktor kujdestar dhe krahas vështirësive me të cilat përballen çdo ditë, brenda ditës me lindje normale parafërsisht lindjen 8-9 gra. Reparti i ginekologjisë këtu, domethënë te na, është një repart i cili, domethënë për ka kushteve që shi kemi, domethënë është një repart i vogël me mungesë shtretërve, domethënë po ashtu edhe me mungesë të stafit, megjithatë në numri i lindjeve është domethënë i konsiderueshëm dhe është numër i cili nuk ka ndryshuar prej viteve të kaluara, punohet me një orar që është domethënë prej orës 14, që domethënë është vetëm një doktor kujdestar. Tu e llogaritë këto, domethënë kemi një numër të konsiderueshëm të lindjeve që kryhen në këtë repart. Për shembull, na kapacitetet tu i llogaritë vetëm e lindje me prerje cezariane, për shembull kemi 2 deri në 3 raste, për shembull 2 janë planifikuar, kurse ndonjëherë ka ndodhur edhe rasti i tretë ose i katërt, kur nuk ka shku sepse na e dim që në obstetrik ndonjëherë domethënë asnjëherë nuk shkojnë lindjet 100% normal. Ka ndodhë, do më thonë, me qenë edhe 3 ose 4, për ndryshe, me lindje normale, do më thonë, brenda 24 orëve, shka numri 8-9-10, më varët, ndo një ditë është ma pak, po për shembull është numër i konsiderueshëm, të llogaritë atë se vetëm një doktor kujdestar, do më thonë, është në repartin e Spitalit të Ferizajt. Pra në ginekologji duhet cekët se nuk di ndoshta në vendet e tjera se si është, po në ginekologji pas orës 14 është vetëm një mjek kujdestar, i cili në një farë mënyre, do më thonë, është mjaft e vështirë për mjekun i cili, do më thonë, punon 24 orë dhe gjitha rastet që vijnë nga jashtë, do më thonë, i pret vetëm një mjek. Na e dim gjithë punën e ginekologut sepse për shembull lindja niset për normale, po nuk mundet për shkak të gjonave që na i dim, domethënë obstetrat që nuk mundet me shku, dhe domethënë kjo është ajo sfida që cilën na çdo kujdestari, çdo mjek i yni kujdestar ballafaqohet me këtë dukuri që mbas orës 14 domethënë nuk ka mjek të dytë. Prandaj rastet të cilat nuk mund të kryhen në mënyrë natyrale, duhet me udhëzu ose me u thirr dikush nga shtëpia që nuk është as i thirrur, as nuk kemi mjek kujdestar për me përfunduar ajo lindje, domethënë normale dhe pa probleme. Nga ky repart nuk sugjerohen gratë për lindje në spitale private.